2018 ka qenë bi një vit. Bi një vit. Tani, doktor, na shpjegon neve që nuk marrim vesh mjekësi. Si mund t'i thuhet dikuj që është i smund prit një vit? Si mund t'i thuhet? Realisht tash mund të kesh kuptuar nëse them që është normale, çdo kund ka lista të pritjes. Ku të shkojsh edhe në Zvicër, ku me shkuar dhe në që ki ka. Nëse normale, veç në arsye to, pse është normale, se ne nuk e kuptojmë. Ne mendojmë që nëse nuk shërohemi, ose nëse nuk e bëjmë kontrolën sot, kemi vdek mas dy dite. Po, që ndronë, janë rastet e ftofta dhe ato që në urgjente. Qashtja ka qenë që ka format të menagjimit edhe qëllimit të menagjimit. Ideja ka qenë që ne këto lista t'i eliminojmë. Edhe kam pasur vullnetin e personelit, kam arrit të gjej stimulim për ta, si në aspektin kolegial, por edhe përkrahjet financiare nga bordi, dhe jemi mobilizuar sinqerisht të gjithë. Japim kontributin dhe është arrit sukses, themi pa parë, në kohën me një aparat, e kemi zbrit listën e pritjes në javë. Kur erdhë aparati dytë, veç se e mbajtëm, e ta shion 5-6 aparate në Kosovë, që nëse ka listë pritjes atër është. Ok, dhe më thonë, një farë mjëre kanë qenë edhe të kushzume për faktin e teknologjisë. Kërë ki një aparate, është e pa mundshme me punu. Janë kaqë të shtrejta këto aparate, janë kaqë barë për shëndetsin tonë që të mos i... As pak. As pak. Janë shtrejta, për nuk janë barë. Nuk janë barë. Nuk janë barë. Po ne kemë arrit me një aparat të abim listën e pritjes në shumë afrë. Tani, me këto aparate që janë, a është kompatibile me numrin e kërkesave që të mos ketë shumë pritje? Mendoj që mund bëhet edhe më mirë. Mund bëhet edhe më mirë. Gjithmonë mund bëhet më mirë. Flasim për shërbimin publik, sepse pastaj në pjesën e... Po, për publik po flasim. Në pas 5 aparate, 6 aparate... Në ketë Kosovë. Atër ka qenë vetëm një. Vetëm një. Okej. Faleminderit shumë. E këto... Për ta komentuar me i fjali këtë foto. Po, këto për desha ta respektoj profesor Halitin. Ishit duke festuar. Këtu ka qenë ditëlindja e ti, sa ju pa të pensionu dhe ne kemi thirur, ta nderojmë, ja kemë bërë befasin ati. E kemë sjellë si për një kontrol, në fakt ka qenë festimi, celebrimi i ditëlindjes së ti. Dhe këto, ajtash ka ndruar jetë, dhe desha ta respektoj se kjo ka qenë arsua pëse unë kam shkuar në Sarajevë. Se më ka thonë, ik, shkom së këtheu, Adem. Dhe desha t'i falem dëroj edhe ta është posmortu, në fakt, edhe ta ndërojmë për kontributin që a i ka qenë, se a i ka qenë për shumë vite drejtor. Aty është edhe Ismet Aslani, janë dy të cilët mund nga IOM-i më kanë thirë e janë radiologi. Kjo është arsye pëse kam ardhë në radiologi, në fakt. Ta janë dy që, se unë këta është kam kontribuar me projekte, me forma ndryshme dhe financiare, kam stimuluar radiologjinë dhe biokimin, në atë kohë 99-2001, edhe këta më thirën me ardhë dhe erdha dhe mbeta në radiologi. Edhe i falenderon sot publikisht. Kalem tek një fotografi tjetër. Pjesa akademike, e mësimdhënjes. Po, jam nderuar që ato idealet e mija për të kontribuar, për të zhvilluar, se radiologia ka pas shumë angësi në çdo fush, vesh mas në mes tjera që edhe për teknik të radiologjisë, dhe Kosova ka vuajtur për një institucion akademik që do të kryon të kuadro. Pasaj, përveç kuadro, t'jen kuadro të nivellit lartë. Dhe une kam pas një program të pregaditur, ekipin e pregaditur për një fakultet tjetër, po pas që nuk ka mundam, në fakt, për e tëne, dhe më kontaktuan nga AAB-ja për bised dhe kalova në AAB dhe atë program e sola me vete, sikur se edhe ekipin, se ishte qashtja që unë e vi me ekip. Po nuk kam dhamë përgjegjën AAB-s, pa e pyjt ekipin dhe thira të gjithë profesorat që i pata në ekip, thash, a e keni me rëndësi ku a me kemë? Ka thonë, vesh me ty, ku do që tjetë? Që që pasaj e dhash përgjegjën, thash, po mund vim, edhe realizuam një projekt fantastik, kryuam institucionin më të mirë, fillimisht urit, nga 30 në 80 dhe tash i ka 100 student, kryuam principet të punës me një program avantgard, me praktik shëmbullore, me personel shëmbullor, që rezultatet të reguan që ne kryuam kuadrat më të mirat kësaj fushë ndër vitet.